Në një takim me drejtuesit më të lartë të policisë, ministri i Brendshëm Sander Leshaj la porosi për çështje të rëndësishme siç është lufta kundër kanabisit, krimit të organizuar, menaxhimi i kufive dhe përgatitja për zgjedhjet e 30 qershorit. Leshaj tha se rezultatet e arritura në luftën kundër kultivimit të kanabisit janë të kënaqshme, por ky fenomen mund të riaktivizohet. Ai dha punonjësve të policisë si afat ultimativ datën 15 qershor, duke thënë se çdo vime kultivuar e kapur pas kësaj date do të jetë përgjegjësi e tyre. Potenciali për zhvillim, për riaktivizim të këtij fenomeni ekziston. Çdo bim, çdo fidan që kapet, çdo far që kapet në territorin e Shqipërisë deri në datën 15 qershor është merit e juaja, e drejtuesit të policisë, e drejtuesit të degëve territoriale e me radhë. Çfarë kapet pas datës 15 qershor në Republikën e Shqipërisë është përgjegjësi e drejtë për drejtë e secilit për jush. Rezultate konkrete ministri kërkoi dhe në drejtim të luftës për krimin e organizuar. Sipas tij, në Shqipëri ka një numër të madh personash në kërkim, të cilët policia duhet i kap. Vendi trashëgon një listë fatkeqësisht shumë të gjatë personash të cilët janë shmangur drejtësisë për vitesh. Lista nuk është sekret, lista kalon, pra jemi në rendin e tre shifrorve, kur flasim për numrin e personave që janë shmangur drejtësisë. Dhe për këtë qëllim, prioritet i madh, tregus i madh i madh i së punës së cilit prej drejtuesve të policisë shtetit është ulja e kësaj liste. Leshaj kërkoi nga policia dhe prefekturat profesionalizëm dhe pandshmëri në zgjedhjet vendore që askush të mos i cënoj ato. Sipas Leshaj, detyra e policisë është të krijojë një mjedis të sigurt, megjithëse situata karakterizohet nga një lloj polariteti. Në mënyrë që procesi të zhvillohet ashtu siç e kërkon ligji dhe siç e kërkon interesi i vendit, pra të zhvillohet i drejtë, i barabartë, i ligjshëm, i ndershëm dhe pa asnjë problem dhe incident. Po kështu, përgjegjësi të caktuar, të rëndësishme ka dhe policia e shtetit, e cila është aty për të krijuar mjedisin e përshtatshëm të sigurt që këto zgjedhje të zhvillohen në një mjedis të sigurt. Roli i policisë është jashtë palëve, përtej palëve, nuk ka asnjë pesh, asnjë përgjegjësi për të angazhuar politikisht, përkundërzi, është ndaluar çfarëdo përfshirje politike e çdo punonjësi të policisë në çfarëdo situatë zgjedhore. Vëmendje të policisë Leshaj kërkoi edhe për menaxhimin e kufive, duke kërkuar që ajo të mos mjaftohet, duke kapur persona që hynë në Shqipëri ilegalisht, apo shqiptarët që kërkojnë azil në vendet evropiane, por të identifikojnë dhe të arrestojnë grupet kriminale që fshihen pas tyre.